Ajo që është sot meritet gjithë djemve, sepse kanë bërë një lojtë shumë të mirë që nga minuta parë deri minutën e fundit, kanë pasur një ritëm të jashtëzakonshëm dhe kemi qenë ashtu siç duhet të jemi gjithë në fazën e mbrojtjes dhe gjithë në fazën e sulmit. Kjo ishte panorama më e bukur e ekipit tonë në këtë ndeshje. Sigurisht që kemi edhe dy finale të tjera përveç finales së Kupës së Kosovës, por që do t'i marrim gjërat me radhë ashtu siç i kemi marrë deri tani, sepse kemi komanduar kampionatin që nga fillimi deri në fund përveç një jave. Kështu që duhet që të jemi me këmbë tokë, sepse në fund fare janë edhe dy finale për të luajtur. Para se të flas për lojën, kisha dashur të fol për diçka tjetër që jam shumë i mbledhosur dhe shumë i prekur, sepse sa orë na jepet hapësirën për emisione, çdo herë gojen e kem plot dhe folim që të jetë kampionati korrekt, respektohet kampionati, të luhet fair. Në atë moment kur hasin një njerëz korrekt ose një klub korrekt që respekton kampionatin dhe dëshiron që të çojë deri në fund kampionatin në mënyrën më të mirë dhe fair dhe korrekt, të ndodhë veçaj në fushë, atëherë hasë në provokime, hasë në ofendime, hasë edhe në shumë kërsnime dhe ofendime që kjo nuk është e mirë për futbolin. Ndërsa saj për këtë lojës, jam shumë i kënaqur me luftën edhe angazhimin e lojtarëve, u angazhuan maksimalisht. Në këtë pozitë që jemi, të kesh kaq motiv dhe të angazhohesh kaq shumë, i përgëzoj djemt për mënyrën. Këtu mund të them që gjithë shka ndodhë për shkak cilësisë individuale të Ballkanit, ata lojtarët individual e kryejnë lojën dhe me në fund fitum Ballkanin me merit.